Si fillim, unë do të thonë, të ndrejtën muara pjesë dhe të jenë diskutim. Por sot kisha diqa tjetër me thonë. Do të kisha thonë që ju vetëm për të smundjet onkologjikët, por edhe për çdo lloj smundje tjetër. Kur, për shembull, unë jam një person që vuj për një lloj smundje, që e kam të detyrueshëm me bë një konsult, po thona, me mjekun specialist në Tiranë. Ajo procedura e krymjes së dokumentave është jashtëzakonisht e gjatë. Jo po duhet mjeku i familjes, jo mësënë mjeku specialist në Shkodër, pa marrim shembull, mësënë duhet me Shkodër jetë mjeku familjes, mësënë i edhe jetë kësë specialisti i Shkodrës, jo po nuk është mjeku i familjes, se është me lenje, për shembull, ose nuk është mjeku specialist në Shkodër, pra gjithmonë se është me lenje, pra stërzgjatit kjo punë. A desa ti merrës dhe dokumenta me shku për konsult në QSU të pritja zatë që thënë në Shkodër njërë ju, o është nosh, ose ka shku në botin tjetër. Kja është manë që thamë në që duhet me zhjithë qeveria. Për qëfarë se mund e bëtë fjallë? Për ta, se do shta ka dhe mjekë që në digjojnë ose zyrtarë? Jo, unë e mora shamull për gjithë, për patu dhe smunjet, për një person që ka nevoj marë në QSU të një specialist që marë më atë mirë, a këpëton, procedura është jeshtë zakonisht e gjatë. Për thamë, shkon alë shumë kohë, sa që aj personis murë, o është nosh, ose për fatë këtë ka shku në botin djetër. Pra në kja gjatë që duhet pa prej ministrisë. Oke. A këpëton, tjetër në lidhje me këte, unë në të përshumë për të kose pa ministra shënësis me këtë ministrin, ma ta mjekë ka tjetë. Adhe ajo ministrë e dhatë disa masa, gjanë që do të mërën. Po mund më ba një përshypje një gja, që të lezu një të në tjetër, po thote, të onkologjiku, janë 4 pacienta për një krevat. 4 pacienta për një krevat. Ministrëja asë nuk e përmendi kun pra rritin e kapacitetit spitalorë. 4 pacienta për një krevat. Unë nuk po thamë që ky është shkaku i ty në gjana e tjere, por si burim unë e quj. Unë e quj burim. Asë që qa, nuk të rrëmë për e disë shka krevat më ushtru, atë jam të rrëmë të dhënë ty që një. Aman që jetë të janë në muha, më këpëton, ose e prënoj filat e kur në të të mjeku hajtë atje të privati. E vërtetës? Mja një problem që kishë unë, problemi tjetër që të falem nërë si mjetë drejt, problemi tjetër që ministri nuk e preku as pak, ishte sigurimi i lalë. As pak nuk e preku ministrija. As pak nuk e pregu ministra, që është baza.